mirëmbrëma Gjakov, mirëmbrëma Kosov, mirëmbrëma Shqiptar, kudo që jeni, urime 101 vjetori festës së flamurit. Qofshi e rofshi gjithmonë të gëzuar. Gjakova sonte ka fest, gjithë Shqiptaria feston. Për ne kjo fest e ka një domethënie të veçantë. E ka kuptimin e prezantimit të gjithë vlerës, traditës, kulturës, historisë, dhimbjes, sakrifices, por e edhe jetës së lumtur së bashku që na pret. 101 vite më parë, përfaqësuesi i Kosovës, Isa Buletini, kur arriti në Vlorë, tha: "Nuk dola në male për të mirën time, dola me djem dhe vajza atje për të mirën e atë vëllë tim." Kjo është parimi që ne duhet të na udhëheqë, të punojmë për të mirën e atë vëllë, të punojmë për të mirën e Gjakovës. Ashtu, sonte u shpalos para jush vetëm një pjesë e thesarit tonë të kulturës, të Gjakovës dhe të Shkodrës, të dy qyteteve motra, të dy vendeve që kanë dhe i kanë dhënë shumë shqiptarisë, me atributet e të cilave u vesh kombi shqiptar dhe duhet nderuar dhe duhet përkullur, ashtu si që mi përkullur gjithmonë për martirët, për dëshmorët, për ata që dhanë më të shtrejtën, let jetë gjaku i tyre si për kujtim për ne, për punën dhe angazhimin që e kemi. Nuk isha në mesin tuaj vite më parë. Nuk isha se ashtu si kurse dhe mira të rinj e të reja nga Gjakova, dola për të kërkuar diçka më shumë, që Gjakova nuk ma dha në periudhën e pas luftës, dhe ajo është puna dhe angazhimi më i madhë. Por, ashtu si që tha Ismail Qemali, unë nuk jam mirë kur Shqipëria nuk është mirë, unë ju themi juve, unë nuk jam mirë kur Gjakova nuk është mirë. Nuk është mirë se të rinjt e të rejat ende ikin. Gjakova nuk është mirë se politika ka hyrë në çdo pore të jetës tonë. Gjakova nuk është mirë se sonte ne mund të ishim më rehat në hallën e sporteve, ku do të kishte vend edhe për shumë të tjerë. Ju që qëndroni në këmbë do të ishit ulur, ata që u kthyen do të ishin brenda, por dikush tha jo, se i pengoj kjo vlerë që u prezentua këtu. Po e dini qka, ata e kanë vetëm edhe një ditë pune, është nesër, dita prejtë. Gjakova foli. Komuna e Gjakovës e dha votën e saj, votuesit nga të katër anët e komunës, ashtu do të bëjnë edhe me 1 vjetor. Me 3 nëntor, ata votuan ndryshimin, votuan jetën më të mirë, votuan një standard që i shkon për shtati komunës e Gjakovës, votuan që Gjakova të jetë prise prap, ashtu si që ka qenë gjithmonë, votuan që Gjakova të kthehet si vatër e diturisë, e arsimit, e shkencës dhe kulturës, dhe njëjtë do të votojnë me 1 vjetor. Nuk ka lidhje se na lanë këtu pak ngusht, po jemi ngusht dhe afër se kemi dashuri dhe respekt për njëri tjetrin. Përshëndes të gjitha ta që nuk janë në salë sonte, se nuk arritën të jenë me ne. Po i përshëndes edhe të gjitha ta që nga Kurreshtja kanë ndezur televizorin dhe për cilin a thua qëfar po bëhet në taborin tjetër. I them atyre, pa merak,
se do t'jem edhe kryetaria juaj. Ashtu do qeveris me krejt komune. Investimet nga vota politike apo nga vota për partin time. Nuk do të politizoj shkollat as shëndetsin. Do t'i kthejmë atributet sportit gjakovar. Do t'ja kthejmë hirin e bukuris kulturës gjakovare. Do t'ja kthejmë turizmin, por gjithashtu do t'a bëjmë Gjakoven një ndër komunat më të zhvilluara në nivel të Kosovës. Dhe ajo do t'jetë për të gjithë. Feste, në këtë ditë feste kombëtare, ku gjithë në shpirt, në zemër, por gjithashtu edhe rrobat i kemi kuqezi, se duam ta kujtojmë flamurin për cilin u derdh shumë gjak. Duam t'i kujtojmë ata që në amanetin e fundit na dhan për lirinë, për demokracinë, për vendin ton të zhvilluar. T'ju themi, koha jon ka ardhur, Gjakova do të qeveriset për sëmbari nga një dhjetori. Disa herë nga kjo binë e them edhe sonte, Gjakova është një dhe e bashkuar, me dushkajen, rejken e keqe, rejken e mirë, hasin, por Gjakova ka zemër të madhe, Gjakovart janë në Shkup, në Tiran, në Shkodër, gjithë jemi vlezër e motra, jemi një gjak, jemi shqiptar, jemi krenar, të festojmë ashtu si shna ka hije. Urime festa, Gjakova ime, në gjitha këndet e komunës uroj të festohet, nga sot deri me një dhjetor në mbrëmje. Urime dita e flamurit Shkodër, të them se do t'jem shumë shpejt në bashkin tënde për të folur për projektet e përbashkëta. Urime festa e flamurit Shkup e Tiranë. Gjakova do të kthehet në hartën tuaj për projekte ekonomike dhe kulturore. Urime gjithë banorve të komunës Gjakoves, por edhe atyre që nuk janë sonte këtu, për arsye se kanë migruar diku, se jeta e vështirë këtu i shtyri të ikin. Ju them, ne do t'ju japim arsye të ktheheni për gjithmonë në vendlindjen tuaj. Faleminderit për prezencën, për nderin, për respektin që ma bët për gjithë këta dy muaj, jo të lehtë për ne. Unë ju falenderoj që më dhatë energjinë, ju falenderoj që kemi kthyer bashkë besimin dhe shpresën, ju falenderoj që buzqeshim dhe qajmë së bashku. Ndoshta zëri më është ngjirur prapë, por kjo është se dua të flasë me gjithë ju, po zemrën e kam të ngrohtë, mendjen të fokusuar dhe Gjakova është gati për ndryshime. Kam një obligim, ndaj gjithë këtyre artistëve që ishin sot në skenë. Du t'i falendrojnë nga zemra për emocionin që nësollën, në emrin tim dhe në emrin tuaj. Si kryetare e ardhshme e komunës, ju them se kjo skenë dhe të tjera do t'jen gjithmonë për ta. Do t'kemi më tepër më shpesh në Gjakov, koncerte dhe performancat të tila dhe gjithmonë do t'ndihen të nderuar dhe të vlerësuar në vendin e vetë. Faleminderit Gjakov, faleminderit Gjakovar, dhe fitoria e madhe na prejtë, ju faleminderit.